Në fund sot do të ndalim tek një iniciativë shumë interesante artistike, festivali Idromeno, një aktivitet që vjen në Shkodër në data 8 dhe 14 maj, është një festival filmi që përfshin shumë aktivitete dhe që në Zanafil është menduar si një aktivitet ose festival gjithëpërfshirës. Mban emrin e të madhit Koli Idromeno, artistit shumë dimensional, piktor, arkitekt, skulptor, natyrisht siç thash edhe kinematograf. Do të kemi mundësi të flasim pak më shumë se nuk dua t'i jap unë detajet me Sonela Piranin, e cila është drejtoresh e këtij festivali. Apo jo. Sonela, mirë se vjen në Shqipëria Live. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Mos gabojmë, ky festival është ideuar nga një grup studentësh që ka patur qëllimin kryesor që të le të themi të integrojë ide të reja në kineman shqiptare. Apo jo. Po, absolutisht. Do kisha dhënë më tepër ide të reja në festivalet e filmit në Shqipëri, sepse është një eksperiment edhe për ne, është një format i ri që nuk është eksperimentuar dhe njëherë, kështu që do mundohemi me implementu sa më shumë ide të reja dhe sa më shumë me ndaj mu kina astet për me kryu terrenin e duhun për një kinematografi të re. Dhe ndima vjen duke sjell edhe eksperiencën e huaj, besoj, sepse një pjesë e rëndësishme e këtij festivali është fakti që do të ketë kineast nga vende të ndryshme të botës, nga Italia veçanërisht apo jo. Do të ketë kineast nga vende të ndryshme të botës, natyrisht edhe nga Italia, sepse kemi një bashkëpunim shumë interesant me Cinecittà dhe me RAI. Por që e veçanta konsiston më tepër te Idromeno Industriali, ku do të kemi 3 masterclassa dhe 2 workshope që do të mbahen dhe besoj se aty do të jetë kontakti i vërtet me profesionistët e industrisë. Bëhet fjalë për një festival me kineast të rinj që konkurrojnë apo që marrin pjesë kineast të rinj apo i hapur për të gjithë? Është i hapur për gjithë, përgjithsisht ka ndalesën e vetë te kinemaja independente apo kinemaja pavarur. Okay. Dhe këtu do të përqendrohemi më tepër, domethënë te filmat që bëhen nga autor independent. Mos gabojmë, tema është e këtij viti është The Resurrection, pra ringjallja. Më bëri pak përshtypje, pse ky emër, pse kjo temë? Po, e di, ngjan pak profetik, por nuk ka të bëjë shumë me nuk ka të bëjë me fen. Okej. Është The Resurrection për faktin e thjeshtë se kinemas në Shkodër i duhet një ringjallje, një ringritje. Dhe ne kishim nevojë për një temë të guximshme. E besoj se jep drejtësi goxha asaj çka ne kemi në mendje. Por do të jetë i fokusuar vetëm në Shkodër, çfarë do të thotë që s'ma merr mendja që s'do të përfshi edhe lokalitete të tjera, ata të cilët janë artistë edhe ndoshta jetojnë në një tjetër qytet mund të vinë. Besojnë në festival. Absolutisht, festivali është i hapur për gjithë, për Idromeno Industrialin, për shembull, ka pas shumë interes edhe nga Tirana dhe nga rrethet. Kështu që besoj se do të jetë një festival gjithëpërfshirës, kjo edhe në hart. Po të huajt kanë interes? Oh, po, me zi po e presin. Biles nuk ka shumë që po komunikoja dhe janë shumë entuziast për ardhjen Shqipëri. Pra, që të vinë dhe marrin këto masterclasset apo workshopet apo takojnë edhe regjizorët të cilët mund t'jenë të huaj edhe goxha të aftë në profesionin e tyre. Po, kjo është qëllimi. Të të pyes pak, Sonela, një nga le të themi aktivitetet përfshin edhe shfaqjen e një filmi fitues në festivalin e Venecias, apo jo? Po, kemi një film nga festivali Venecias fitues, një film nga festivali i Cannes, edhe një film nga Rome Independent Film Festival që është fitues aty. Pra, ju mundu të bëjmë një zgjedhje sa më të kuruar të programacionit dhe ju munduar të sjellim filma sa më të mirë. Sonela, po pse të rinj, vetëm të rinj, jam kurioz, është ka një lloj dëshire nga të rinjt për të sjell një frymë të re, për treguar që ndoshta kasta e vjetër nuk është se i përfshin dhe aq shumë të rinjt? Po, kjo nuk do mend, sepse ne po e shohim. Jo, edhe mund të dojmë mend me thënë vërtetën se jo kushdo e kalon mbi kuriz, ë? Po ta marrësh. Ndoshta shumë persona të tjerë që janë të kësaj fushë nuk e kuptojnë mirë filli. Kujtojnë se të gjithë janë kështu, të hapur edhe të mirëpresin. Jo, shiko, unë nuk kisha dashur me u hi aty në diskutimeve sepse ne po e shohim shumë mirë sa mbështeten të rinj. Më thuaj ti pak sa të rinj ka që marrin iniciativa. Shumë pak.
Që kjo të regon se nuk kemi edhe ashtë... Marin iniciativa, për ta kuptuar, me që folle për iniciativën, marin iniciativa apo nuk u hapen dyert? Marin iniciativa të në lidhje me kinematografinë dhe Martin. Po. Në ngelemi gjithmonë kontekstin e kësaj. Kështu që nuk besoj se ka në interes veçanë për kastës vjetër, por që gjithësi këtë anë debate që të shojnë për te i festivalit filmit, jo, dakord, po mbasi ja vlen për të thënë, nuk gjejnë mbështetje të rinë të kinas, pra kemi të rinë në Shqipëri që duan të hyjnë kësaj fushë, apo kanë janë tashmë, por nuk gjejnë dot mbështetje, po thua. Për të zbatuar idetë të tyre. Unë, më aq sa unë kam kuptu, nuk është se kanë mbështetje, wow, do më thënë që të lëpa fjalë. Jam mbështetje mediokre përgjithsisht. Ne e bëm këtë pyetje, Sonela, edhe për të kuptuar që dhe ju besoj që keni bërë këtë festival, nuk e keni patur të lehtë. Pra, për të sjellë edhe ne pak frymën që institucionet duhet mbështesin dhe idet e të rinjve. Ëm, siç ju jeni duke bërë një festival. Ne kena pasur mbështetjen e institucioneve. Ky projekt është i mbështetur nga Ministria e Kulturës, Bashkia e Shkollës dhe Ministria e Sipërmarrjes. Por që gjithsesi, e tham gjithmonë synohet për më mirë, gjithmonë synohet për diçka më matë madhe. Pa tjetër. Ate flasë në kontekste artistike, se nuk po flasin për përfitime monetare të jashtëzakonshme. E kuptoj. Datat e zhvillimit festivalit është 8 deri në 14 maj. Lokacioni, vendodhja, do jetë në ndonjë vendodhje në një vend historik të Shkodrës, e keni përcaktuar? Do tjetë në kinema. Në kinema. Shfaqja filmave do të bëhet në kinema, pastaj kemi disa aktivitete, do të jenë panele diskutimit, do të kemi Hidromeno Evokativin që na çon pas në vite, do të kemi programin e fëmijëve, do të kemi Hidromeno Industrialin siç e përmenda, pra ka një sër aktivitete që do e mbajnë qytetin gjallë për një javë gjithashtu. Edhe mbase do të sillin edhe shumë turist në Shkodër. Tashmë me çlirimin edhe të pedonales. Se pash që kishte goxha entuziazëm. Dakord, Sonela, nuk na mbetet gjë tjetër, t'ju urojmë suksese dhe dal sa më mirë ky festival, duke qenë se është dhe i pari, qoftë një augur i mirë për ta vazhduar dhe për ta krijuar një lloj traditë të fortë aty. Kështu që shumë faleminderit. Do tjetë bukur edhe për gjitha ta kineas të rinjë, që sa po kanë filluar karirën e tyre, besoj. Po bashkëpunimi, Sonela, mes të rinjëve, të fushave të ndryshme, sa rëndësishme është përsa i përket atyre që studiojnë në kinematografi. Pra, që ti të kesh edhe një psikolog shumë të mirë që mund të të ndimoj për ta zbërthyer atë skenarin, pra edhe të rinjë të fushave të tjera që mund të ndimoj një kineas. Ne në fakt tek Hidromeno Industriali kemi një workshop të veçantë për shkrimin e një kritike filmi. Dhe duam të fusim shumë këtë frymën. Kemi edhe një panel diskutimit për lidhjen e shkencave sociale, humane me kinematografinë. Pra, do mundohemi ta trajtojmë filmin në një kontekst multidisiplinor. Jo thjesht, domethënë të ndalemi te teknika e filmit. E qartë. Mrekulli. Shumë sukses edhe një herë, Sonela. Faleminderit që ishe me ne. Ne duhet ta mbyllim jo vetëm me Sonelën, por natyrisht edhe javën, edhe ditën e sotme, më njëherë më pas si gjithmonë është edicioni informativ që ju sjell zhvillimet edhe le të themi lajmet më të përditësuara. Fundjava do të jetë e bukur, do të jetë mbushur me programacionin në ekranin e Top Channel, kështu që vazhdoni të qëndroni. Fundjavë të këndshme dhe ne takohemi të hënën.